Një javë nga pushtimi rus i Ukrainës, forcat ruse kanë vazhduar të bombardojnë disa qytete të rëndësishme të Ukrainës, ndërsa videot e postuara në media sociale tregojnë ndërtesa të dëmtuara rënd rreth qytetit të dytë më të madh Kharkiv. Sulmet po përballen me rezistencë të ashpër nga forcat ukrainase dhe një autokolon ushtarake ruse gjatë me kilometra të tëra në veri të Kievit ka bërë pak përparim drejt kryeqytetit. Nga intensifikimi i sulmeve në Kharkiv që mbrëmjen e dieshme u shënuan mbi 21 persona të vdekur dhe mbi 112 të plagosur, ky qytet është afër kufirit rus dhe ka qenë shënjes të sulmeve në dy ditët e fundit. Ka pasur raportime edhe për luftime në rrugë në këtë qytet pas zbarkimit të parashutistëve rus gjatë natës. Pushtimi rus detyroi më shumë se 900,000 ukrainas të largohen nga shtëpitë e tyre. Bashkimi Evropian ka larguar 7 banka ruse nga sistemi global SWIFT. Me shpejtësi të dritës, Bashkimi Evropian ka miratuar 3 val të sanksioneve të ashpra kundër sistemit financiar të Rusisë, industrive të teknologjisë së lartë dhe elitës së korruptuar. Mes vame, slava, Ukraina. Bashkimi Evropian vendosi sanksione edhe ndaj 22 zyrtarëve të ushtrisë bjelloruse për shkak të rolit të Minskut në ndihmën e Rusisë për pushtimin e Ukrainës. 6 general dhe 16 kolonel janë shtuar listës së zezë të Bashkimit Evropian për shkak se Bjellorusia po merr pjesë në pushtimin rus kundër Ukrainës, duke lejuar agresion ushtarak nga territori i saj, thuhet në dokumentin e sanksioneve. Balla, pokazhi pidaracina. Блядь, все собрались. Украина втой то мркурën të gjitha nënat e trupave ruse që janë kapur në fush betej, të vinë dhe t'i marrin ata. Është marrë vendim për të dorëzuar trupat ruse të nënat e tyre, nësa të vinë për t'i marrë ata në Ukrainë në Kiev, tha Ministria Ukrainase e Mbrojtjes përmes një deklarate. Ukraina thotë se ka kapur 10 ushtarë rus dhe videot e inqizuara me telefon po qarkullojnë në internet ku shihen ushtarë të rinj rus të çarmatosur. Зачем прибыл? С какой целью?